Presidenti Barack Obama thot se lufta kundër SIDA-s është larg fundit, por mund fitohet me një angazhim më të madh. Zoti Obama njoftoi sot 50 milion dollar shtesë në luftën kundër sëmundjes. Policia mbylli qendrën e protestave të lëvizje zaptimi në Los Angeles dhe shpërndau demonstruesit që kanë kaluar 2 muajt e fundit në tenda aty. Shifrat e publikuara sot japin një pamje të trazuar të ekonomisë amerikane me rritjet e aktivitetit prodhues ndërsa janë shtuar aplikimet për asistencë të papunësisë. Evangelisti protestant Billy Graham është truar në spital nga pneumonia. Predikuesi 93 vjeçar njihet si këshilluesi shpirtëror I të gjithë presidentëve amerikan që nga Dwight Eisenhower në vitet 1950.